Ishulli indoneziani Komodo, shtëpia e ardhutës më të madhe në botë të njohur si Dragoi Komodo, nuk do të mbyllet për turistët vitin e ardhshëm ashtu siç ishte paralajmëruar, por në këmbim do të ketë një lloj skeme antarësimi për vizitorët, të cilët do të duhet të pagojnë $1000 për të shuar këshërinë e tyre mbi vendin e veçantë me krijesat e tij të ralla. Në muajin korrik ishte njoftuar se ishulli do të mbyllej në janar për të mbrojtur këtë specie të rrezikuar dhe habitatin e tyre. Aktualisht tarifa që paguajnë turistët për të hyrë në ishull është vetëm $10. Vitin e kaluar Komodon e vizituan 176.000 vet, ndërkohë që një dekadë më parë numri vizitorëve nuk shkonte më shumë se 44.000. Sipas autoriteteve lokale, turistët, numri të cilëve është shtuar ndjeshëm, po ndërhyjnë në proceset e çiftëzimit të zvarranikut të njohur aziatik, i cili mund të rritet deri në 3 metra, ka dhëmbë tepër të mpret dhe një kafshim helmues.